Në lidhje me kërkesën paraprake, gjykata pasi shurtoi kërkesën tuaj vendosi një zëri se çështja e jurisdiksionit të gjykatës për shurtimin e dekretit presidentit numër 350 datë 1/10/2025 është e lidhur me themelin e mosmarrveshjes, objekt shurtimi dhe për këtë arsye kërkesa juaj nuk pranohet në këtë fazë të shurtimit, po do të trajtohet si pjesë e themelit të çështjes. Gjykata sjell në vëmendje se vendimi i mbledhjes gjyqtarëve i datës 9/10/2025, që ju kundërshtoni, është marrë gjatë fazës së shurtimit paraprak, fazë në të cilën mbledhja e gjyqtarëve vepron në dom këshillimit dhe subjektet e interesuara nuk janë përcaktuar ende, prandaj nuk mund të thirren për të dëgjuar. Tashmë ju mund ta bëni këtë në seancë dhe të paraqisni qëndrimin tuaj dhe për këtë çështje në respekt të parimit të kontradiktoritetit.